Mas pari kam qef shumë veta të tjera me dal para te. I Gerta, kam qef me dal, me të mësu. Që s'kum pas qef. Për të që i ka shku mendje që unë e bëj ato, për mu, dobësia më e madhe. Londri? Qysh? Po, para te, po. Si ke qef dali unë, more? Nuk ta shty. Gerta. Gerta Dolce. Të tash e tash e Gerta Dolce? Më vdesin fëmija vet, familja krejt, rob në dikshin inshallah. Ti tash, pse rren be? Gruaja, gruaja 48 vjet, mare, qysh më vjen marre, be, turpi, turpi. Që s'vjen marre, be, po turpi. E tash, apo? Po une, pa une du me tash ty ma shumë se fëmijët. Kë the mas emrit? Mas emrit tënd, tha ky Londri. Çashtu. Që s'vjen marre, turp. Që s'vjen turp marre. Marre, qoftë. A di, a di që ta, o publik i dashur, kjo është gënjeshtare. Amon, inshallah, more zot, bi nominim me këto. Amon, amon, sa gënjeshtare. Po që s'vjen turp, a di shka po më bëhet qëtash, këtë me thy qëtu. Vetëm me dalë faqe bardhë, që turpi me dalë fytyra jote. Po ti paske, paske, paske fytyrë be, idiote. Tu, marre qoftë. Ikve, marre qoftë. Idiote, poshtruse, marre.